E do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë nga me gazetarin ton Elton Nika direkt nga vendngjarja për të na dhënë të tjera detaje lidhur me këtë ngjarje. Përshëndetje Elton, fjala për ty. Përshëndetje Ervin, natër jemi pikërisht në plazhin e Potamit, aty ku edhe ka ndodhur ngjarja rënd rreth orës 14 të mesditës së sotme, pas krave të minë, nëse mund të shikoni, ish pikërisht ende mjeti lundrues gomonë me cilin u shkaktuar dhe ngjarja rënd ku humbi jetën një fëmijë 7 vjeçar, një vajzë 7 vjeçare. Sipas informacioneve të pakta të mbledhura në vendin e ngjarjes, por duke pyetur qoftë pushues, por edhe me informacionet që kemi marrë nga burimet policisë, është bërë me dije se vajza 7 vjeçare ishte duke u larë në det së bashku me tijatin e saj në momentin kur gomonja ka mbritur në breg. Shtetasi tase ka kërkuar të marrë familjarët e tij dhe të afërm për të hipur në gomone, është drejtuar për të dalë nga bregu i detit drejt detit, nëse mund të themi kështu, në momentin kur ka dalë, gomonia është rrotulluar dhe në ato momente ka humbur nga kontrolli dhe ka goditur me pjesën e motorit fëmijën 7 vjeçar duke shkaktuar. Elton, me sa shohim nga pamjet, është me dy motorë të fuqishëm apo jo? Gomonia. Është pikërisht kjo gomonia e cila ende nuk është tërhequr nga bregu i detit dhe vinun po tërhiqet në një moment për ta parë edhe më qartë gomonin, është pikërisht ky mjet lundrues, janë duke e parë pikërisht në këto momente në pamje, ai që ka shkaktuar edhe ngjarjen e rëndë. Me dy motor të fuqishëm, ka mbritur në breg, ka tentuar të dalë, momenti kur ka tentuar të dalë, të paktën sipas burimeve nga policia, por edhe çfarë kanë thënë është kamera e pushuesit, është rrotulluar dhe në ato momente ka goditur pikërisht fëmijën 7 vjeçar i cili ishte duke u larë pra në detë. Elton, për të sqaruar një detaj, fëmija është goditur nga helikat e gomonës, pra me pjesën e prapme? Fëmija është goditur në pjesën e prapme të gomonës. Pra, është goditur me pjesën e prapme të gomonës, si edhe konfirmojnë të paktën informacionet e fundit që kemi arritur të mbledhim pikërisht këtu në plazhin e Potamit dhe ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme të vajzës 7 vjeçare që ndodhej duke u larë në det së bashku me tijatin e saj. Një tjetër detaj apo informacioni i fundit e vin ka të bëjë me faktin që trupi i fëmijës është nisur drejt Tiranës tek mjeku ligjor në kryeqytet, së bashku janë edhe familjarët. Më kanë konfirmuar që familjarët pra ndodheshin këtu në plazhin e Potamit prej disa ditësh për pushime, janë me origjinë nga Tropoja, por që jetonin në Angli dhe kishin ardhur disa ditë për të pushuar pikërisht në plazhin e Potamit, kur edhe ka ndodhur ngjarja e rëndë. Nëse mund ndjekim në këto momente, ka mbritur pikërisht policia kufitare Ervin për ta parë me pamje, që do të bëjë tërheqjen edhe të mjetit lundrues të gomones pikërisht për ta çuar në pikën e grumbullimit, pra duke e sekuestruar. Nëse e shikojmë në këto momente, pikërisht policia kufitare ka mbritur pranë bregut të Potamit për të tërhequr mjetin lundrues për ta çuar në pikën e kontrollit. Një tjetër informacion që ka të bëjë me shtetësinë Ariantase, aktualisht është drejtues i policimit në komunitet në policinë e Elbasanit, ka qenë shefi komisariatit në Himar disa kohë më parë, ndërkohë që nëse mund të ofroj edhe një pamje tjetër Ervin, lidhet pikërisht edhe me pamjen këtu të pushuesve që nuk ka njerëz, janë larguar në pjesë më të madhe, ka një pjesë përtej plazhit të pushuesve, përtej plazhit kur edhe ka ndodhur ngjarje, ndërsa pjesa tjetër pa këtu ku ka ndodhur ngjarje është pothuajse bosh. Ajo që më kanë konfirmuar Ervin lidhet me faktin që hetimet do të kryhen nga Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm në Vlorë, së bashku me drejtorinë e policisë së qarkut Vlorë, por edhe me prokurorin e rrethit gjyqësor Vlorës, ndërtuar një grup hetimor i posaçëm për këtë çështje për të shuar ngjarjen deri në fund. Më lejon Ervin një minutë vetëm të tregoj edhe në këtë moment e pamjet që vin pikërisht nga tërheqja e mjetit lundrues që po kryhet nga ana e policisë kufitare. Ndërkaq ne kemi transmetuar, kemi gjithkohën e mundshme, pasi kjo është një ngjarje tepër e rëndë, pra që ka ndodhur gjatë ditës sotme, kemi transmetuar gjithashtu edhe pamjet ku tregohet dhe fëmia, pra që është goditur pikërisht nga ky mjet lundrues. Ajo që do doja të të pyesja është, ka pasur denoncime nga pushuesit të herë pasereshme edhe më parë, pra në lidhje me manovrat që ka bërë Arian Tase, drejtuesi i lartë i policisë së Elbasanit. Këto denoncime kanë shkuar në vesh të shurdhët, ka pasur nga një reagim nga ana e policisë së Vlorës për t'i tërhequr vëmendjen, apo nuk është dukur asnjë prej tyre?
të paktën ajo çfarë thoni ju është e drejtë, ka pasur dorëtimin nga pushues të ndryshëm rreth anorave të rrezikshme që janë kryer. Elton, me sa shoh duket dhe nga larg janë tapat me litarët, pra që besoj është kufiri i lejuar për mjetet motorike të arktuese. Është vërtet. Plazhit. Është vërtet kjo, është vërtet. Kjo këto janë tapat që tregojnë deri ku mund të shkojë mjetet lundrues. Në fakt duhet të ketë një korridor që nëse do të lejohen mjetet lundruese për të ofruar dhe në breg, duhet të krijohet një korridor midis tapave, korridor i cili këtu në këtë vend nuk e dëgjoj zorin tat se e ke shumë poshtë. Atëherë, më dëgjon tani? Po, po. Ajo që mund të them lidhet me faktin që nëse shikoni edhe nga pamjet, këtu nuk ka një korridor të përcaktuar për lejimin e mjeteve lundruese që vijnë nga deti për t'u ofruar. Po, Elton, ndërkaq mund të na lejosh që të ndjekim të plot pamjen, pra momentet që policia tërheq pikërisht mjetin lundrues, pra këtë gomone që ka bërë këtë aksident të rëndë sot. Jemi duke ndjekur atë, pikrisht është policia kufitare e cila ka mbritur për të bërë të mundur të rreshjen e mjetit lundrues, ndërkohë që ka patur, nëse mund ta themi, edhe një reagim të drejtorit të gjithshëm të policisë që ka bërë edhe pezullimin nga detyrat e drejtorit të policisë kufirit dhe migracionit në Vlorë deri në zbardhjen e plot të kësaj ngjarje. Kjo ishte masa e parë e marrë pikrisht nga policia shtetit pas kësaj ngjarje të rëndë, kuptohet është me vërtet. Nëse mund ta themi dhe edhe pse e kemi përsëritur shpesh, është shumë e rëndë, ka humbur jetën një fëmijë 7 vjeçar, ndërsa kjo është ngjarje e tretë që ndodh pikërisht në Vlorë. Kujtojmë që një tjetër ka ndodhur në Jal pa kokë më parë, pa me cilat ne kemi përcjell në ABC, po, apo edhe Elton, në më fal që po ndërpres, jo, po shoh që është tërhequr, pra policia e kufitare nuk po e tërheq mjetin, çfarë po ndodh aty? Do ta tërheqin, janë duke u ofruar për të lidhur litarët drejt mjetit lundrues, pra gomones. Aha. Që ndodhet në breg dhe më pas për ta tërhequr sepse ndoshta duhet lidhur mirë me litar, si edhe po shkojmë nga pamja, është duke u ofruar sërish policia kufitare për të bërë të mundur tërheqjen e mjetit lundrues në këto momente dhe nga plazhi hipotamit. Ku çohet më pas ky mjet, pra për të bërë pra edhe lidhur me hetimin për të bërë ekspertizën e mundshme nga ana hetuesve. Për momentin më thonë që ndoshta mund të qëndrojë këtu në Himar, megjithatë më pas do të shikohet nëse do të çohet drejt Vlorës apo jo. Gjithsesi për momentin do të çohet aty ku ndodhet policia kufitare në Himar, pra asnjë prestacione të policisë kufitare në Himar, për të qëndruar aty dhe për të vijuar me ekspertizën për ta kryer atë edhe sa më shpejt. Po, ndërkaq, Elton më konfirmove që Arjan Tase po mbahet në ambientet e komisariatit Vlorës, apo jo? Është pikërisht ky qark që tashmë ka nisur hetimet për të? Atëherë, fillimisht me njerë pas ngjarjes, është bërë shoqërimi i tij në komisariatin e Imarës, aty është bërë edhe arestimi i tij, pra aty janë prerë dhe fleta e arestit për shtetasin Arjan Tase, pa dyshim që në pas do të qohet drejt Vlorës, pasi pritet dalë edhe, kur është afatet përfaktuara për dalë edhe në masë sigurie në gjukat në Vlorës, ndoshta dytë më vonë, si pas afateve që ka e gjukat e Vlorës, por si që thash pra, pa dyshim do të qohet në direktorin e policisë i qarkut Vlorë, në komisariat në Vlorës, pasi hetimet janë, si që thash, nga shërbim kontrolit të brëndshëm në Vlorë, direktoria policisë i qarkut Vlorë, por edhe prokuroria e Vlorës. Pra, pa dyshim që do të qohet komisariat në Vlorës për të vijuar më pas hetimet deri në zbardhjen e plot të kësaj ngjarje dhe normalisht edhe për të dalë në gjukat për të njohur fillimisht me masën e sigurisë dhe më pas për të përfaktuar se çfarë do të ndodhë më tej, kur kujtojmë që një fëmijë 7 vjeçar fatkeqësisht ka humbur jetën. Elton, familja është ajo që ka pasur traumën kryesore, një traumë besoj e parikuperueshme. Ke ndonjë informacion ku ndodhen tani? A janë nën praninë e ndonjë psikologu? Janë marrë, së pak të siç më thanë, gjitha masat që ata të kenë ndoshta ndihmën e psikologut në kryeqytet. Siç e thash, trupi pa jetë i fëmijës 7 vjeçar është dërguar drejt mjekut ligjor për një ekspertizë më të detajuar në kryeqytet, por edhe familja është së bashku, është nisur dhe ajo drejt kryeqytetit aty ku ndodhet trupi i pajet i vogëlushes 7 vjeçar, pra është në kryeqytet. Këtë më kanë konfirmuar, të paktën edhe nga policia, këtë kanë thënë që janë nisur familjarët drejt kryeqytetit, pra nuk ndodhen më në qytetin e Imarës. Normalisht, ishte vështirë, ndoshta edhe për ata për të vijuar, për të qëndruar në Imar, për vetë faktin se ndodheshin shumë pranë vendit të ngjarjes ku fëmia i tyre humbi jetën dhe normalisht mund të kishte trauma edhe më
më të mëtejshme, më të mëdhaja për familjarët prindrit, por edhe një fëmijë tjetër i familjes që kanë këta të fundit. Po, me sa shohim Elton, besoj tashmë mjeti është lidhur me skafin e policisë, janë këto pamjet, pra që pojadim drejt për drejt, po. Mjeti është duke u treshur nga policia kufitare dhe do të shkoj në pikën e grumullimit, në pikën e grumullimit, apo pikën e kontrolit, apo pikën e blokimit, në i mardhen pas ndoshta edhe... Ndërkohë, Elton, a mund të fokusojmë përveç Gomones edhe skafin e policis, a kemi mundësin të levizim pa kamerën, që ti fokusojmë të dyja pra një plan më të madhë, po. Këtu jemi duke parë, në pikër ishtë pamjen, janë këto momentet e fundit, pra, të qëndrimit këti mjeti lundrues, të ankoruar në këtë sken krimi, apo jo? Në të vërtet është pikërisht shku si që thatë dhe ju, Ervin. Është policia kufitare, duke tërheqër pikërisht të mjeti lundrues, dhe kanë lidhur në pjesën e përparë, me ndoshta e ka qënda i momenti që thamë pikërisht Ervin, sepse u të roqë për një moment dhe në pasur i këtë që shojmë që ka vështirësi, ka rrymë adeti se paka shumë duke t'i qetë, po nuk e di se si mund tjetë situata. Është momenti i të rejkjes sepse ndodhej në bregët detit Erbil. Ka pasur dhe kontakti me bregun, ka qenë kontakt përveç ujt, ka pas kontakt edhe me bregun dhe të rejkja ka qenë disi e vështirë. Kujtojmë, po të shikoni, është me të vërtet shumë e fuqishme, ndoshta dhe kjo ka bërë që të ketë edhe vështirësi policia kufitare në të rreqen, kontakti me bregun, por edhe fakti që Gomonia është shumë e madhe dhe fuqishme. Po, Elton, pak më parta ndërpreva fjallën për hirë dhe dinamikës ngjarjes, a mund të na rikthesh edhe njëherë në kujtes pra rastet e tjera që kanë qenë aksidentale për pushuesit, përveç këti rasti fatal pra që ndodhi pikërisht ditën e sotme? Një prej rasteve ishte ai që ndodhi në Jal pak javë më parë, ku një gomone gumbi kontrollin. Gjithsesi mund të lëvizësh pak pasi dielli përballë kamerës nuk na lejon mundësinë pra që të shohim qartë. Po. Ka qenë një ngjarje ndodhur pikërisht në Jal, një mjet lëndrues doli në brekun e detit duke goditur një çift pushuesi, të cilët u dërguar më pas te trauma në këtë qytet, fatmirësisht nuk pati ngjarje tragjike. Në Jalë përveç dëmtimeve që pësoj qifti i pushuzve, ndërsa një tjetër ngjarje është shënuar në Jon Ufër të Vlorës javën e kaluar, kur u dëmtua një fëmijë 7 vjeçar, por let, fatmirësisht dhe nuk ka patur probleme. Ky është rasti i tretë, duke sikur ishte një ngjarje paralajmëruar, nëse mund të themi kështu. Elton, falenderoj për gjitha informacionet që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit ju, Ervin. Ishim pra të nderuar telespektues në këtë lidhje drejt për drejt me Elton Nikën nga Vlora. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.